Horoskopi ditor data 14 korik 2024 rënjohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Për mos të humbur asnjë zhvillim, bëni subscribe në Kupi Alb. Dashi, është shiko ideale për të ftuar dikë për darkë ose për një gotë verë, bëni një rezervim në një vend special, dhe pse mund të kushtojë do të jetë një investim në marrëdhënien tuaj. Nëse jeni single, do të takoni dikë që ka konkurs ose shfaqje së shpejti. Demi, bëni disa punë në shtëpi që do t'ju japi shumë kënaqësi. Kapini këtë mundësi për të përgatitur disa vakte të shishme ose për të bërë disa dekorime në apartamentin ose banesën tuaj. Binjakët, aftësia juaj për t'i bërë njerëzit të ndihen mirë do të tërheqë shumë admirues. Nëse po kërkoni të dashurinë, do të keni shumë mundësi zgjedhjesh. Kushtojini vëmendje anës tuaj intelektuale. Gafordhja, vendoseni imagjinatën tuaj të gjallë në një projekt për të bërë para. Mund të shisni disa punime të përgatitura me dorë përmes internetit. Aftësia juaj për të bërë shumë punë precize do të ishte shumë e mirë. Do të kishit shumë mundësi për të ecur përpara. Luani, nisja e një projekti të ri do të ishte duke krijuar nxitimin për të ngritur nga krevati në mëngjes dhe për të patur një motivacion dhe për të ecur akoma më shumë përpara. Kështu që përgatituni për këtë ditë lodhëse. Vijojmë me shenjën tjetër zodiakale që është Virgjëresha. Për ju të dashur Virgjëreshë, është parashikuar që të keni një ditë të lodhshme për shkak të prekupimeve tuaja, por tërheqja nga jeta publike nuk do të jetë zgjidhja e duhur. Peshorja, një mendje e hapur do ju bëjë më atraktiv ndaj bullokut, kështu që kapeni këtë mundësi për të eksploruar në një territor të ri, i cili do të jetë habitati juaj i ardhshëm për të eksploruar dhe shumë vende të tjera. Akrepi, aftësitë tuaja organizative do të vlerësohen më shumë nga një institucion ose organizatë bamirësie, dhe pse përfitet që nuk do të jenë shumë të larta përfitimet, e rëndësishme është që do të jetë në gjendjen e duhur për ju. Shigjetari, dëshira për të zgjeruar dije të shumë e lidhur me pasionin tuaj dhe me ide të caktuara se mendimi do të jetë përkrah një eksperti të talentuar që e bën si tuaj të shkëlqejnë çdo ditë më shumë. Bricjapi, aftësia juaj për të parë më shumë maksimumin burime të limituara do t'ju ketë nevojën dhe ndihmën për të rritur ylljen tuaj profesional. Qëndroni të kënaqshëm për ndryshime të mira. Ujori, një diskutim i ngrohtë me partnerin tuaj ose ortakun do të jetë shumë produktive dhe nga krahu tjetër duhet të nisni gjysmën e punës ku e kalon partneri juaj nëse punoni me të. Kështu që do të keni personin përballë më të ndrojtur kundrejt shijeve tuaja. Peshit, shijoni disa momente relaksi me një person që keni të shumë fort të dashur dhe nga krahu tjetër keni punuar shumë për t'u qetësuar në krahët e këtij personi. Shijoni momentet e relaksit.